Esim sutje! Në vazhdim sonja, zotri, do të vi njërin nga zërat e bukur të këngës shqiptare. A jeton punon e vepron në Londër, Por, gjithsesi, me shpresen, dashurin e madhe për këngën Shqipe, duke mos ju shqit asaj asnjëherë. Atëherë në ndorë trokitje tuaja, do të vi për ju, për ne, për të gjithë, Arsim Lumnica! Çka thot Londra? Si kalon Londër, mirë? Mirë. Sa vite tu bon? Ofert 19 vite. 19 vite? Edhe pak edhe bon, sa këne i sondi. Po ti djaliri, shumë i ri ke shku, e? 19. 19 vjeqarë. A, no, bukur shumë. Dhe ke vazhdu për herë të këndosh? Jo edhe për herë. Kam pas një pauzë bukur gjatë. Bukur gjatë. Pse deshte mu konsolidu, mu stabilizu me familja tje? Jo, arsyeja kryesore ka qenë si kam qenë dikun ofër 9 viteve pa drejta të udhëtimit, pa pasaportë. A, pa letra. Ma shkurt me thonë për shqiptarët me marrë vesh këtë, pa letra, tash jenë regullë, s'ke problem. O thojmë, si të duam edhe mirë Anglia nga ka pranu, është të që na do, edhe ne i duam. Ka shumë shqiptarë në Londër, a ka këngëtarë? Ka edhe këngëtarë. Ka edhe këngëtarë. Qëta zhëndrave. Dhe tani ju ke këthy këngës kështu me plotë. Me gjithë vullnetin që ka. Me gjithë vullnetin tonë. Po bashkëpunon me? Kove të funit jem të bashkëpunu me Florent Bosniakun, cila është kënga e dytë. Që e banë me te? Po, është një baladë cila shpesoj që të t'ju pëlqej. Që do t'a këndosh sonte, që sonte kemi premierë? Kjo është si promovim i... Ke plane pastaj sigurisht edhe videoklipe dhe këngë të tjera? Që sësi, videoklipin vetëm kemi filluar me Blerdin Mlushin me... Regjisorin tonë Blerdin, ha? Maximus Production! Maximus! Mirë! Edhe këndon Arsim Lumnica, një katër këngë, bashkë me Blerdin, i fuqishëm garanci për sukses. E lexova një gjë shumë të bukur, tha, nuk është, nëse je i vjetër, nuk është garanci për aftësi. Po, dhe nëse je i ri, nuk është garanci gjithmonë për risi. Kombinoj të dyat që ti jesh garanci për aftësi edhe për risi edhe për sukses. Arsim, skena për ty. Shumë falinderit, shumë falinderit. Është bukur që ishe sonte me ne. Natësia ime na.
sele me u largu. Po drillën buzët, dojnë me të put, dalu zemër, mos ju fal tjetër kur.